Viti 2022 do të nisë në gjykatën e posaçme të apelit me shqyrtimin e kërkesës së ish-ministrit të mjedisit Lefter Koka. Ai u arrestua pak javë më parë për skandalin e inceneratorëve dhe ndodhet i arrestuar në qelitë para burgimit 313 në Tiranë. Dy avokatët e tij kanë kërkuar ndryshim të masës së sigurisë. Ata i kërkojnë gjykatës që ish-ministri i vetmi i prangosur deri tani për inceneratorët të hetohet në një masë më të lehtë, siç është arresti i shtëpisë apo detyrim për të paraqitur. Mësoj se dy avokatët e Lefter Kokës, Fatmir Braka dhe Julian Mërtiri, argumentuan kërkesën për ta liruar klientin e tyre, bazuar në faktin se ish-ministri nuk ka rrezikshmëri shoqërore. Sipas tyre, ai nuk është fshehur arrestimi dhe do t'i jap sqarimet që i kërkohen nga prokuroria. Spak e akuzon Lefter Kokën për shpërdorim detyre, pastrim të parave dhe korrupsion për inceneratorin e Elbasanit, ndërkohë që në kërkim janë dhe Klodian Zoto dhe Stella Gugallia, dy administratorët e firmave fituese të inceneratorit. Spak vion hetimet për abuzimet me dy inceneratorët e tjerë të Tiranës dhe të Fierit.